Kryeministri në detyrë i Kosovës Albin Kurti ka njoftuar se së bashku me ministrin në detyrë të Shëndetësisë, Arben Vitia, kanë pritur në një takim Osman Hajdarin, drejtorin e QKUK. Ky takim vjen vetëm një ditë pasi Hajdari iu dëmtua vetura personale në oborrin e spitalit. Kurti në një postim në Facebook tha se e dënon sulmin ndaj Hajdarit, ndërsa u bëri thirrje organeve të rendit dhe drejtësisë që ta zbardhin sa më parë rastin. Se krimi i organizuar dhe aksionet me elemente terroriste nuk i trembin drejtorët tanë, e dëshmon deklarata publike e djeshme e zotit Osman Hajdari. Bashkë me ministrin në detyrë të Shëndetësisë Arben Vitia e takuam sot atë si dhe drejtorin e SHSKUK-së, Elvir Azizi, e dënoj ashpër sulmin ndaj drejtorit Hajdari dhe i bëj thirrje organeve të rendit e drejtësisë që sa më parë ta zbardhin rastin dhe kryesit e këtij akti kriminal të sillen para përgjegjësisë, shkruan ai. Sipas tij, reformat e thella që qeveria i ka marrë në çdo institucion kanë prekur interesa të ngushta të klaneve të instaluara për më shumë se 20 vjet në çdo pore të institucioneve. Në çdo institucion publik kemi ndërmarrë reforma të thella, në thelb kanë mbrojtjen e interesit publik e shërbime më të mira për qytetarët. Këto reforma kanë prekur interesa të ngushta të klaneve të ndryshme të instaluara për më shumë se 20 vjet në çdo pore të institucioneve tona, por akte të tilla jo vetëm që nuk na ndalin, por na bëjnë edhe më këmbgulës në punët e mira që po bëjmë, u shpreh ndër të tjera Albin Kurti.